Njela paralajmëron fundin tragjik të Sali Berishës. Ish-kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha nisi turin e tij të foltoreve që sipas tij synojnë të rikthejnë dinjitetin dhe statusin e Partisë Demokratike. Avokati i njohur Spartak Njela shprehet se Yuri Kim deklaroi qartë qëndrimin për Berishën. Sipas tij, ish-kryeministri nuk ka asnjë shpresë. Ja dhe reagimi. Pas takimin e Saliut me fansat e tij në lajme, u mbar Smali dhe Polli 1000. Por lindi sërish me ujë vjetër, të cilin nuk e pranon Mali, do me thënë nuk e pranojnë shqiptarët, asgjë. Saliu Ziu kujton se është në janarin dhe shkurtin e vitit 1991, kur ky i mori partin Gramoz Pashkos duke gënyur Meksin në një kohë kur Saliu nuk e pati dorëzuar ende tesërën e Partisë së Punës, por nuk është sot koha një lojt me atë të vitit 1991. Këta që u dukën sot si për krahës Saliut nuk kanë lidhje me shqiptarët. Kurse Saliu foli si 30 vjet më parë dhe i bëri të gjithë për të qeshur. Po Basha, a ishte krejt i qetë dhe në luftë parlamentare me mazhorancën në seancën e kuvendit. Kurse edhe ata që ishin në sallë me Saliun, pas 10 minutash e kuptuan se Saliu tani është një person i humbur. Po Saliu, Saliu do të vijoj, por me kë? Dhe për kë do të flas? Ai do të flas me veten dhe për vete, sigurisht, do me thënë asgjë. Por këtë i tha si përgjigje dhe ambasadori amerikan Yuri Kim. Berisha është një person i korruptuar dhe kjo mjafton për Amerikën. Po Saliu, e çdo të thot Saliziu, nuk ka më asnjë shpresë, por mendon se ka përpara Ramizalin. Jo, ai tani ka përpara si kundërshtar Amerikën në një kohë që atëherë kur që kundër Ramizalis, ai e kishte me vete, do me thënë, i bie që Saliu me një grusht njerëzish të panjohur do të mund Amerikën në Shqipëri, por a e bën dot? Ja, kjo është pyetja të cilën ai ose nuk e do ose nuk di ta bëjë.